Rrëzohen pretendimet dhe aludimet e Greqisë se qeveria shqiptare do të bllokojë betimin e Fredi Bellerit e si pasoj do t'i digjet mandati si eurodeputet. Burime nga drejtoria e burgjeve i konfirmuan Top Channel se është miratuar leja që i të udhtojë dhe të bëjë betimin pasi nuk ka ndonjë pengesë ligjore, tashmë që ka marrë një dënim të formës së prerë. Pritet që Bellerit të udhëtojë drejt Strasburgut të hënën. Ky është një rast i paprecedent kur një i dënuar me formë të prerë do t'i duhet të lërë qilin nga një burg shqiptar dhe të udhëtojë jashtë vendit. Do të jetë komisioni i lejeve në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve ai i cili do të vendosë për modalitetet e sigurisë së udhëtimit. Nëse do të shoqërohet Bellerri nga punonjës të policisë së burgjeve shqiptare, apo do të jetë policia e Strasburgut ajo e cila do ta presë në aeroport e përsëri do ta çojë në aeroport për kthim në Shqipëri, kjo nuk është vendosur ende. Si çdo eurodeputet tjetër, nga data 16 korrik deri në 19 korrik, Bellerri duhet të jetë fizikisht në Bruksel për të kryer betimin. Në zgjedhjet e fundit për Parlamentin Evropian, Fredi Bellerri ishte në mesin e fituesve nga lista e kandidatëve për eurodeputet të Partisë Demokracia e Re të kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis. Bellerri ka marrë 237.000 vota, eurodeputeti i katërt më i votuar në shtetin helen, ndërsa po i katërti rezulton edhe në listën e 7 deputetëve të dalë nga lista e Partisë Demokracia e Re.